Pavarësisht interesimit të dukshëm më të madh për fatin tragjik të palestinezëve midis majit dhe tetorit, në përputhje me deklaratat paksa më kritike të qeverive perëndimore, mediat kryesore franceze nuk pushuan kurrë së përsërituri pa kritik retorikën e kryeministit izraelit Benjamin Netanyahu, edhe teksa palestinezët po shfaroseshin para syve tanë, shkruan Dr. Alain Gabon, profesori francez në Universitetin Virginia në SHBA. Ky ndryshim i vogël dhe i përkohshëm i tonit nuk sinjalizoi as pak ndonjë ndryshim të qëndrimit tyre thellësisht pro-izraelit, por ishte një përpjekje e shkurtër për ta kuruar imazhin gjatë fazës më të rëndë të gjenocidit. Mediat franceze dhe në shkallë të ndryshme, ato të shumë vendeve të tjera, u detyruan të paktën të shtiren se po tregonin më shumë kritik ndaj Izraelit dhe po i jepnin më shumë hapësirë vuajtjes së palestinezëve. Megjithatë, njëkohësisht, ato përdorën një varg strategjisht që në praktikë anuluan edhe ato devijim të vogël dhe momental të raportimit, duke lejuar të vijonin të përmbajshin sa më afër vijës zyrtare të Izraelit. Këto metoda ishin dhe mbeten sistematike në kanalet dominuese të televizionit dhe radios franceze, publike dhe private, si edhe në gazetat e mëdha dhe revistat, nga qendra e majt deri tek e djatha ekstreme, vlerëson Gabon. Studimet fundit tregojnë se raportimi francez konsistonte kryesisht në citimin e Netanyahut ose ushtrisë izraelite pa distancë kritike, duke përsëritur pikat zyrtare të qeverisë dhe ushtrisë izraelite. Këto deklarata shpesh ishin burimet e vetme të segmenteve të lajmeve, të justifikuara me pretendimin e objektivitetit gazetaresk. E përditshmja me ndikim Le Parisien, e cila shpesh përcakton agjendën e lajmeve, nuk e mbuloi fare bregun perëndimor për 11 muaj, mes tetorit 2023 dhe shtatorit 2024, duke fshehur fushatën e spastrimit etnik atje. Gjatë kulmit të ofensivës gjenocidale të Izraelit, edicionet e lajmeve në televizionin publik, France 2 dhe atë privat, TV1, pothuajse ndaluan mbulimin mediatik të Gazës, duke kushtuar vetëm 5 dhe 8 minuta në ditë. Mediat perëndimore fshehin rregullisht informacione që ekspozojnë veprimet e Izraelit, përfshirë paligjshmërinë e bombardimeve të tij në Iran, Siri dhe Liban, historikun e gjatë të shkeljes së të drejtës ndërkombëtare, dënimet e përsëritura të OKB-s për krime lufte dhe faktin e jashtëzakonshëm që një shtet i trajtuar si alat dhe demokraci për vite me radhë po drejtohet nga një njeri i kërkuar nga gjykata ndërkombëtare penale për krime kundër njerëzimit, shkruan Gabon. Gjatë 2 viteve të fundit, një gjenocid u quajt thjesht luftë kundër Hamasit, ose një tjetër epizod i të ashtu quajturit konflikti izraelito-palestinez. Fjalë si kolonizim, kolonializëm, apartheid, supremaci hebreje, masakra apo edhe territoret e pushtuara mungojnë pothuajse krejtësisht. Spastrimi etnik bëhet zhvendosje popullsisë. Kolonizimi bëhet evakuim strategjik dhe metodik, ose zgjerim ofensiv, objektivat civile, shkolla dhe spitale quhen pozicione armike. Një etnoshtet racist, kolonial dhe supremacist fetar përshkruhet si demokraci dhe pjesë e perëndimit, shkruan profesori francez Gabon. Nga 7 tetori 2023 këtej, mediat franceze dhe perëndimore e përqafuan tërësisht alibin e Izraelit, duke përshkruar këto 2 vite si vetmbrojtje. Ndërkohë, Izraeli nuk etiketohet kurrë si shtet terrorist, edhe pse është më vdekjeprursi në botë dhe një mbështetës aktiv i terrorizmit, vlerëson Gabon dhe shton se termat terrorist, terrorizëm, masakër dhe vrasje përdoren ekskluzivisht për armiqtë e tij. Organizatat franceze të mbikëqyrjes së medias kanë dokumentuar kornizimin thellësisht pro-izraelit në të gjitha mediat kryesore. Zërat pro Netanyahut dominuan kohën në ekran dhe vëmendjen mediatike, ndërsa të paktët zëra pro-palestinez ishin të marginalizuar, të etiketuar si pro-Hamas, të ndërprer vazhdimisht dhe të vendosur me disa të ftuarve pro-izraelit dhe moderatorëve neutral. Standardet e dyfishta ishin të dukshme edhe në mbulimin e viktimave dhe lirimin e pengjeve. France 24 i kushtoi 3 minuta e gjysmë lirimit të 20 izraelitëve, por vetëm 1 minutë lirimit të 90 palestinezëve. Toni ishte festues për izraelitët, por i ftohtë për palestinezët. Palestinezët përshkruan si të burgosur, jo pengje, me theks të vazhdueshëm tek terrorizmi pretenduar. Disa komentatorë madje i quajtën të gjithë pengjet palestineze të gjithë terrorist, duke injoruar faktin që shumë prej tyre ishin fëmijë të abuzuar në burgjet izraelite.
Nga pikpamja profesionale dhe etike, vlerëson profesori francez Alain Gabon, mbulimi francez i çështjes Izrael-Palestinë nga 7 tetori deri sot ka qenë një mbytyje plotë gazetarisë, por një mbytyje sipas planit Izraelit. Në përputhje me politikën e jashtme franceze që prej epokës Sarkozy, mediat franceze e tejkaluan veten në mbulimin e Gazës, shpesh duke qenë edhe më pro-izraelite, më propagandistike dhe më tërësisht sioniste se sa shumë gazetar hebrenj izraelit, historian të Holokaustit, organizator të drejtave të njeriut si B'Tselem, apo edhe veti ish kryeministri izraelit Ehud Olmert, shkruan mëtej Gabon.